Në këtë video do të flitet për grafikët e dendurive të grumbulluara dhe për grafikët me kuti. Gjatësitë e 80 djemve janë dhënë në tabelën e më poshtme. Kemi tabelën e shpërndarjes së dendurive, me anë të saj ndërtojmë një tabelë të dendurive të grumbulluara. Në rreshtin e parë lexon gjatësitë, jo si klasa, por kufijtë e tyre sipas klasave. Fillon me kufirin e parë 145 dhe mbaron me kufirin e fundit 170 duke numëruar denturit e grumbulluara deri në këta kufi. Formohen dyshe vlerash. Dyshja e parë është 125.0 që do të thotë deri në gjatësi 145 janë 0 djem. Dyshja e fundit 170.80 do me thënë janë grumbulluar të gjithë djem deri në gjatësi 170 që është kufiri i fundit i gjatësive. Deri 150 janë 11 djem. Deri 155 janë 11 plus 14 barabart me 25 djem. Bledhim një pas një, kemi dyshen 160.56 do me thënë deri në gjatësi 160 janë 56 djem. Më pas 165.72 dhe mbledhim deri tek dyshja e fundit. Vëmë re që në çdo tabelë të tillë, nëse A është skaj i parë dhe B skaj i fundit, do të kemi dyshet e renditura A0 ku fillon grumbullimi dhe kemi 0 elemente dhe BN dyshja e fundit ku grumbullohen të gjithë elementet N të bashkësisë. Nëse kemi K klasa, formohen K plus 1 dyshe të renditura që do të jenë koordinatat e pikave të grafikut që do të ndërtojmë. Grafiku i dëndurive të grumbulluara ndërtojt në një sistem koordinativ ku në boshin horizontal vendosim klasat në rastin ton gjatësit. Fillon me skajnë e parë zakonisht në qendrë të sistemit 125, dhe mbaron në 170 skaj fundit. Në boshtin vertikal vendosim dendurit e grumbulluara nga 0 në 80 duke zgjedhur njësinë e përshtatshme. Vendosim në vendin më të lartë në barabart me 80. Hedhim pikat koordinatat e të cilave i gjetëm në tabelë. I bashkojmë me segmente. Figura e formuar me këto segmente është grafiku i dëndurive të grumbulluara. Në këtë grafik gjejmë lehtësi, mesore dhe kuartilet. Për mesoren vemi tek dënduria 9/2 barabart me 40, projektojmë në grafik dhe nga grafiku në boshtin horizontal ku lexojmë vlerën 153. Këtë vlerë e projektojmë në një bosht paralel me boshtin e klasave, do me thënë të gjatësive. Për kuartilin e parë dhe të tretë veprojmë një lloj. Për kuartilin e parë lexojmë tek dënduria 9/4 barabart me 20, dhe për kuartilin e 3 tek dënduria 3/9/4 barabart me 60. Këto vlera të gjitura i projektojmë në boshin paralel me boshin horizontal. Në këtë bosh paralel që ndërtuam qartësojmë 4 zona, nga minimumi 126 deri tek kuartili i parë me segment të theksuar, një lloj nga kuartili i 3 tek maksimumi gjithashtu me segment të theksuar, nga K1 tek mesorja K2 dhe nga mesorja tek kuartili 3 me kuti drejtëkëndore. Modeli ndërtuar në këtë mënyrë quhet grafik me kuti. Në përgjithësi, për N kemi dëndurin e përgjithshme. Për N të dytat gjejmë mesoren, për 9/4 kuartilin e parë, për 3/9/4 kuartilin e tretë. Duke projektuar në grafik dhe më pas tek klasat, lexojmë vlerat e tyre. Në rastin ton, kuartili i parë 153, kuartili i tretë 161, minimumi 126 dhe maksimumi 169.5 lexohen dhe ndërtohen si skaj në grafikun me kuti. Mesorja 157, që këtë e gjim amplitudën 23.5 dhe ndryshisën ndërkuartilore 8. Vija e grafiku të gjithmonë rritse, nga vlera 0 dhe në N. Në rastin ton nga 0 në 80. Në këtë grafik mund të japim përgjigje pyetjeve të ndryshme. Segmenti me pjersin më të madhe ose me koeficientin këndor më të madh tregon klasën modale. Në rastin ton 155-160. Sa djeme kanë gjatësin më të vogël se 155? Do me thënë nga 145 ku fillon numërimi deri në 155? Lexojmë në boshin vertikal si në figurë dhe gjejmë dëndurin ose numrin e tyre 25.
Sa djeme kanë gjatësin më të madhe se 160? Ledzojmë tek zona që përshkruan këtë kategori në figur dhe numri gjendet si ndryshes. 80-56 = 24 djem. Sa e kanë gjatësin nga 150 në 160? Ledzojmë një loj në grafik dhe në gjendet si ndryshes 56-11 = 25 djem. Në figur paraqiten grafikët e dendurive të grumbulluara për rezultatet e testit të dy klasave A dhe B në të njëjtin sistem. Dënduria e përgjithshme për të dy klasat është e njëjtë n = 30. Në këtë mënyrë krahasojmë rezultatet e tyre vizualisht, por dhe duke gjetur vlerat e parametrave. Përcaktojmë për klasat A dhe B kuartilin e parë mesoren dhe kuartilin e tretë. Me këto të dhëna interpretojmë rezultatin. Klasa A ka një shpërndarje më të madhe e pikësh. Vlerat maksimale dhe minimale përcaktojnë amplitudat. Vlera minimale fillon tek 20 për klasën B, maksimumin gjithashtu e ka më pak se 190. Gjejmë ndryshesën ndër kuartilore. Klasa B ka amplitudën dhe ndryshesën ndër kuartilore më të vogël. Deri në 60 pik, grafiku i klasës B është djathtas A, do me thënë ka rezultate më të larta. Për 60 barazohen, pas 60 pikësh klasa A ka rezultatet më të larta se grafiku ndodhet djathtas B. Në përgjithsi, vlerat më të larta lexohen në drejtimin rritës horizontal djathtas. Në një grafik me kuti nuk marrim informacion të detajuar, por të gjitha të dhënat për parametrat statistikor të përmbledhura. Minimumi, kuartili parë, mesoria, kuartili tretë dhe maksimumi. Çdo ndari përfaqëson 25% të dëndurisë së përgjithshme ose 9/4 të popullimit. Në rastin e dhënë amplituda 100, ndryshesa ndër kuartilore 30. Nëse detajojmë vlerat në të, i kemi shënuar me ngjyrë të verë, kuptojmë se maksimumi është vlerë jashtë ndodhur, të cilën mund të mos e marrim parasysh në ndërtimin e grafikut me kuti, dhe segmenti mund të ngushtohet deri tek vlerat përfaqësuese. Në këtë shembull krahasojnë dy grafik me kuti në të njëjtin sistem matës së zgjedhur. Gjejmë parametrat e secilit dhe i krahasojmë. Grafiku i dytë ndodhet djathtas grafikut të parë, rrjedhimisht ka parametra me vlera më të mëdha, por si shpërndarje janë pothuaj një lloj. Sepse ndryshesa ndër kuartilore është e njëjtë për të dy grafikët, 30. Këto të dhëna interpretohen sipas kërkesave të një problemi real. Në videon e radhës do të flitet për grafikët me pika dhe korrelacionin. Miru dëgjofshim.